kë emision mbështetet nga Jemi në Suarek. Ky objekt modern me një garazh të përgatitur të punës është pjesë e shkollës Skënderlua Arasi. E brenda saj po punojnë nxënësit duke mësuar lëndën e automekanikës. Po shini që kemi të bëjmë këtu me njënën prej kabinetëve të punës, që në mesin e shumë kabinetëve të cilat vesh janë funksionalizu. Këtu kemi kabinetin e, ose ne themi punëtojnë e automekanikës, që ka qenë një ide që realisht nxënësit të kenë vend gjatësisë hapësirë ku ta kryjnë praktikën profesionale. Kodrat moduleve të cilat ne këtu i kemi në shkollë, do të thotë përfshinje të praktika profesionale, të nisë prej klasëve 10-ta, 11-ta, pastaj klasëve 12-ta. Ideja pra është që nxënësit bazën ose elementet fillestare të marrin këtu në shkollë. Kemi hasë me një mirë kuptim edhe të ministrisë, po dhe të komunës, që ka qenë një investim pra i ministrisë dhe komunës, edhe është realizu ky kabinet, disa për pajisjeve i kemi pasë qysh më herët. Asgjë që duhet për këtë zanat nuk mungon, gjithçka gjendet brenda saj. Pjesën ndërmuese të pajisjeve do të ekzistojnë, të njësë prej pajisjes për diagnozë, diagnostifikim, pastaj vinqa të ndryshme, pajisjet për ndryshme në gomave, për balancimin e ndritave, kështu më radhë. Është një mirë që me Alle Dyshin, është një organizatë të cila financion në arsimin profesional në Kosovë, kemi nënshru një marveshje që pastaj shumë shpejt do të vinë dikon disa pajisje më të avancume, për shkak se teknologjia për ndryshon. Shumë shpejt vinë pajisjet edhe besoj që do të jetë një kabinet i kompletuar. Veç mundësisë për shkollim, këtu pasi ta përfundojnë mësimin në nxënësit do të kenë mundësi të punësohen jo vetëm në vend, por edhe jashtë. Si shkollë kemi më tepër se 40 memorandumet bashkëpunimit me firma, mesin e 40 memorandumet bashkëpunimit me firma besoj që dikon minimum janë 10 që i përkasin këse lëmis, për lëmis e automekanikës, kryesisht me firma cilat gjenerojnë këtu në të rëndë, nuk do të thotë që do të nalëmi me të rëndë, të armën do të azhërojnë bashkëpunimin, mirë po, kjo kabineti që është këtë vitë po sartën, edhe të e po që mundësit tash janë, normal që nuk do të nalëmi vetëm në Suarek, po do të fokusohemi edhe vendet tjera ku kapacitetet dhe gjithësisht mundësit e bashkëpunimit janë pak më të mira, sepse e dim që Suareka me gjithat është një vend i vogël, nuk është vend që mund mi absorbu gjithë ta nxënës cila dalin dhe minë e saktume, mirë po mënej që tarmen, kjo ka me qenë interes edhe pak ma i gjonë, jo vetëm Suarek, po edhe qofë Prishtin, qofë Prizren, apo vendet tjera. Përkushtimi e dashuria për punën edhe e stafit e kësaj shkolle janë suksesi që arrijet së bashku me ata që vendosin të shkollohen këtu. Nxënësit edhe tri tanë po flasin për një prevoje që kemi pa edhe jashtë, i kemi shumë të mirë. Duhet me ditë si me orientu. Kështu që kjo është synimi jonë, kjo është misioni jonë, të orientojmë trit edhe të marrin një profesion, të marrin një zanat që pastajnë të armën gjenerojnë, të jetojnë prej punës vetë. Largë saj, nuk ka dëshroj asë një triot me dalë jashtë, po të pak të nëse delë jashtë, mos të jetë rektarë, por në të kënë një profesion të vetin. Kjo është ajo që ne po mendojmë që duhet me bë edhe besoj që shumë shpejt kemi arrit. Kurse njëri nga profesorët tregon në detaje se çka mësohet e si mësohet këtu. Spare, unë të kisha thonë që ne gati çdo ditë kemi ka 6 orë praktike, po pe 6 orëve në 2 orët e para ndajmë gjithmonë për teori. Spare e spjegojmë teorinë, mas ne 4 orë vim e laborojmë atë teori që e kemi spjegu në praktikë,
Mirë po, në shumicën e kohës, neve 6 orë nuk na mjaftojnë edhe shpeshar mesim edhe jashtë orarit, vazhdojmë edhe jashtë orarit punës, vazhdojmë këtu zbashku me nxënësat, interesimi ty në është nivel maksimal, interesim ka që të madhë nxënësat, unë për vete personalisht nuk unë po asë njëherë. Këta kam bullnet, shtu që vetëm duhet më bo punë, kushtet janë plëcu, kushtet janë të ju plëcu, standardet përbesoj si kabinet i kemi nivel evropian. Nxënësit në këtë shkollë praktikën e kanë sikur punë të vërtet, pasi që duke rregulluar e mësojnë. Ky grupi nxënësave do të thonë është duke u marrë me çmontimin edhe montimin e gjeneratorit. Orët e kaluara kanë gjetë këta gjenerator kanë qenë edhe këta thuaja se jashtë funksionit. I kemi gjetë problemet e tyre së bashku me nxënësat, i kemi riparu, i kemi drejtuar dhe tash këta janë vetëm pjesën e montimit gjeneratorit. Madje këta tashme në këtë fush janë të përgatitur qysh në vitin e parë. Unë quhem Vadil Gashi, jemi në shkollën e mesme të lartë Skënderaj Luharasi. Kjo është drejtimi i mekanikës. Për momentin jena të elaboruar gjeneratorin me dizel. Edhe pak do ta ndezim. Këtë gjenerator e kena hap deri tek pistoni. E kena elaboruar, e kena pastru klipin, maqinën anash, dhamzorët, e tash do na me ndezim. Gjithçka që ka të bëjë me automekanikën, këta kanë mësuar sepse pajisjet që ju ofrohen janë moderne. Jemi në klasë në një muajt, profesionin automekanik. Kemi punuar me shok, kemi ndruar gutnet, parat, nëndat, ullet në gjitha filterat, edhe kemi bon shtu në përdojim. Për sa kemi kry? Për dy ditë. Po. Kjo në kompjuter për diagnosifikimin e veturav. Kjo është gjegi për shembe me dëshmishtin veturur me fshinja i gabimin e sen, me shimnja i drejt. Kjo në për veturat e vjetra, me fshinja i drejt e sen. Ne nuk po lëvizim nga ky qytet, pasi që do t'ju sjellim garën e motokrosit të mbajtur në këtë komunë vikendit që shkoi.